shkon e ninde botin. Thu po kam qef me ngua, po kam të këqyri bash për çka janë kohë. Kur ja nis, jo frajeri jot, jo gruja Athina, jo nona jot, baba jot, jo tezja, jo holla. Zdin njeri, ty në erë me njerë mas të uftë të qenë kondë varorimi për shëndetin televizor. Po? E qështu ju ura ishin, tezja Nuria bashkë me qikën e saj, Azizën ju urojnë djalit të nisit, mërtesën dhe synetin. Zoti ma, zdin njeri në më dhonë. Së është dyqysh as leoj, as sen, sërë. O, këtu, me mi... A, bre, stime, qysh. Në mujtë me dorë ka 5 për i herë, bo. E, o, që aty u këmë problemi. Me ka 5 me një herë, mi qitë në minim, me thonë 3 kalë me dorë.